Mira njerëz kanë mbetur të bllokuar në festivalin Burning Man në shkretët ire në Nevadës në Shtetet e Bashkuara, pasi shirat e dendur përmbytën kampingjet e pjesëmarrësve. Rreshtet e dendura kanë krijuar një balë të trashë si argjila në shkretë tirë. Pjesëmarrësit në festival thonë se është shumë e vështirë për të ecur, ndërsa autoritetet u kanë bërë thirrje atyre që të strehohen në shkretët ire në shkëmbi të zi dhe të ruajnë ushqimin, ujin dhe karburantin e automjeteve. Disa frekuentues të festivalit kanë ecur më mira kilometra në këmb për të arritur në rrugët kryesore, ndërsa pjesa dërmuese kanë qëndruar në kampet e tyre duke shpresuar që kushtet e motit të përmirësohen. Është e paqartë saktësisht se sa njerëz janë të bllokuar në festival, por zakonisht më shumë se 70.000 njerëz marrin pjesë në ngjarjen një javore e cila zhvillohet nga 28 gushti deri më 4 shtator. Këto zhvillime ndodhen pak para momentit kulmor që lidhet me këtë ngjarje, ku si çdo vit i vjet flaka një statuje të madhe njeriu prej druri si pjesë e traditës që shoqëron këtë aktivitet.